Presidentit Begjet Pacolli mbrenda javës do t'i shkoj dhe lënda dytë në gjukatin kushtetuese. Kjo për faktin se Alianca për Ardhmërinë e Kosovës ka filluar të përgatis lëndën, si pas të cilës pretendon që se Pacolli shkeli kushtetutën pak minuta pas i uzot president, kur votoj për qeverin thaci. Zyrtarët e Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës kanë thënë për gazetën Zëre se gjatë javës së ardhme pritet të përfundojnë këtë çështje dhe ta dërgojnë lëndën në gjykatën kushtetuese, ku do të kërkohet interpretim për veprimin e Pacollit. Aleanca për Ardhmërinë e Kosovës ka vetëm 11 deputet dhe për të dërguar këtë çështje në gjykatën kushtetuese duhet të mblidhen firmat e më së paku 30 deputetëve. Për këtë arsye, AK nuk mundet e vetme ta bëjë këtë, sepse duhet mbështetja edhe partive të tjera opozitare, LDK dhe vetëvendosje.